kalimderit. Partisë Demokratike, profesor Dr. Sali Berishës. Sot, një vit, mbushet një vit, nga qëndresa dhe lufta heroike e kombit Ukrainas kundër agresionit barbar rus. Një vit më parë, diktatori mizori Kremlinit urdhroi trupat ruse të sulmojnë pa asnjë shkak, asnjë arsye, një komb, një vend të lirë, të pavarur, demokratik, një fqi dhe në rrafshin etnik një komb vlla. Në të njëjtën kohë, ai lëshoi kërcënime të fuqishme, të egra, ndaj vendeve tjera anëtare të NATO-s dhe vrinlliu edhe potencialin e përdorimit të armëve bërthamore. Ky agresion në të vërtetë në fillim shtangu dhe të kurri për një moment Europën dhe botën, të cilat përjetonin me ankth ditët e numruara të rënjes së Kievit dhe mbar Ukrainës në kthetrat e pushtuosit barbar. Por ndërkohë që të tjerët prisnin dhe paralajmëronin çështje ditësh kapitullimin e Ukrainës, presidenti Volodymyr Zelensky, forcat armatosore dhe kombi Ukrainas, kombi lirëdash Ukrainas, u ngritën në zenitin e guximit, trimërisë, adetarisë njerëzore dhe me një qendresë epike, shëndruar në kocka dhe hekurishte autokolonat e mira tankeve dhe agresorëve rusë që po marshonin drejt Kievit. Pas këti shembulli frymëzues dhe qëndreset jashtëzakonshme, vendet anëtare të Aleancës Atlantikut veriu të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara, mobilizuan potencialet të mëdha financiare, logjistike, armatime moderne me të cilat luftarët e pamposhtur të Ukrainës bën që agresorit dështoj me turp në rrafshin strategjik, taktik, operacional dhe sot pas një viti de facto të mundet në çdo rrafsh, ushtarak, politik dhe ekonomik. Agresioni rus ndaj Ukrainës konsolidoi si asnjëherë më parë unitetin e Aleancës Atlantikut Veriut, vendosmërinë e kësaj aleance dhe udhëheqësit të saj Shteteve të Bashkuara për të mbrojtur me fuqinë e tyre çdo centimetër të territorit të vendeve anëtare të NATO-s nga çdo agresor. Lufta e kombit Ukrainas në udhëheqjen e guximshme dhe largpamëse të presidentit Zelensky çliroi Europën nga pushtimi energjetik rus. Kjo luftë faktoi se ekspansionizmi rus është rreziku më madhor për paqen dhe sigurinë e Europës. Sot, në këtë përvjetor, njerëzit e lirë në mbar botën për ulen me nderimin më të madh para qendresës jashtëzakonshme sakrificës sublime të 10 mijëra luftarëve Ukrainas të lirisë që luftuan dhe ranë në fushën e nderit për lirinë dhe pavarësinë e vendit tyre. Partia Demokratike duke dënuar me forcën më të madhe agresionin barbar rus dhe mbështetur fuqishëm rezistencën e popullit të Ukrainës, nda i ti konsideron luftën heroike të këti kombi kundra agresionit rus si një luft jo vetëm për sovranitetin lirin e vendit ti, por si një luft mburoj e paka përcyshme për mbrojtën liris në Europë dhe në botë. Lavdi Ukrainës. Tani,
kalojmë tek tema e zakonshme. Në bistakimin ton para një jave, unë ju informova ju se ekipi McGonigal i famziut McGonigal, tradhtarit të kombit amerikan, mafiozët Dorian Duçka dhe Agron Neza, kalonin nga një lokal në tjetër, nga një hotel në tjetër, duke bërë gjahun e biznismenve për të rjepur dhe për të zhvatur atyre miliona e miliona e euro. Unë jam këtu sot për të deklaruar shqiptarve se njëri nga këta biznismen, të cilit i kanë kërkuar në maj të vitit 2022 miliona për ta hequr nga lista e zez, është si për Marsi, i njohë, është drejtues i rrjetit televiziv Ora News, Ylli Ndroqi. Dorian Duçka dhe Agron Neza, këta mafios, kriminel e të paftyr, jo vetëm i kanë kërkuar këti si për Marsi, gjobën, por refuzimi ti në pranit të dishmitarve, tja u paguaj atë e shoqrua me kërcënime të më vonshme nga ana e këtyre dy mafiozve. Unë e përgëzoj Zotin Ylli Ndroqi për qëndrimin që ai ka mbajtur. Këtë denoncim Ylli Ndroqi e ka bërë zyrtarisht edhe pranë autoriteteve amerikane. Por Ylli Ndroqi dhe jo vetë ai janë dëshmitar të skenave të shëmtuara që këta çakej u mirrin apo kërcënonin biznesmen të tjerë, natyrisht edhe me praninë e taullës së ballës. Edhe me praninë e taullës së ballës. Mbrojtja që Edi Rama i bën Dorian Duçka dhe Agron Neza është mbrojtje që Edi Rama i bën vetës së tij. Se kjo skem, është e bekuar dhe e përdorur edhe për interesat e diramës. Unë e përgëzoj Ylli Ndroqin për qëndrimin e tij të guximshëm burror ndaj këtyre mafiozve. Por e përgëzoj gjithashtu edhe për vendimin që mori, se unë natyrisht pa autorizimin e tij publik nuk e bëja emrin, për ta bërë publike këtë ngjarje të shëmtuar në restorantin Padam. Në cilin gjobat e Duçkës dhe Nez
ishin stratosferike. Gjobat që ata vinë një dit ishin tarruat e një restoranti apo një hoteli në një apo dy vite. Skapi partis fut kokën në një organ. Ska skena më të turshme, ska qëndrime më të turshme se këto. Gjob vendës që qarkullonin në emër të McGonigalit me lejnë me autorizim në kryeministrit. Dhe për skapin asgjë s'ka ndodhur. Asgjë s'ka ndodhur. E vërteta është që historia e gjobave nuk është thjesht veprim vetëm i McGonigalit dhe famëzive të tij Duçka Neza. Historia e gjobave është më e gjerë. Është më e gjerë. Siç denoncoi dje haptas dhe me guxim, ish deputeti Muslim Murrizi. Pas vitit 2019 në parlament dhe gjetk, flitej për lista të blacklistuar për 153, për 179, për 183. Dhe përgojoheshin emra të Gabriel Escobar, Yuri Kim, Lulzim Basha, Edi Rama. Kjo është e vërteta, e pa më hushme. Dhe ky realitet, jo që su përgjënjështrua nga Yuri Kim, pa jo thriste një nga një biznismen në ambasadë, dhe i kërcënonte me blacklistim në qofë se do të mbështesin Sali Berishën, masi i mashtronte në mënyrën më të shpërftyruar. Nuk është një aferë, këto që një gjoni ju, ky denoncim kurajoz i Yllit Ndroqit, është thjesht maja e icebergut, po një lukuni e tërë u vërsur mbi bizneset shqiptare për t'i plaçkitur ato në mënyrën më antiligjore. Vizat i përdori në këtë funksion Yuri Kim. Dhe unë dhe njëherë i bëj thirrje inspektorit të përgjithshëm Departamentit të Shtetit të hetoj veprimtarinë e saj dhe të personave që janë marrë me vizat. I bëj thirrje FBI-t të hetoj në çdo detaj dosjen shqiptare, e cila e garantoj se është një nga dosjet më të shëmtuara në historinë e botës. Historinë e botës ka ndodhur shumë gjëra, po mos harroni se në raport me eksponentën më kryesor të FBI-t. Është më e gjerë, është puseta në Shqipëri është shumë më e thellë. I bëj thirrje Kongresit të Shteteve të Bashkuara të hetojnë njërë të veçantë dosjen shqiptare të kësaj afere, implikimet e pa diskutueshme
terenin e krijuar në funksion të kësaj gjobvenje të shpifur, të turpshme, sepse në këtë mënyrë do mund të merren të gjitha masat, do mund të ndërshkohen të gjithë përgjegjësit. Në qoftë se Dorian Duçka dhe Agroneza gjobiten një seri biznismenësh, atë e bërë në emër të FBI-t, atë e bërë në emër të McGonigal. Pare që u tregonte njeri distinktivin, kurse tjetri me krenari të madhe, ambasadorën si followset e ti, viktimave. Uroj që ky problem të jetohet, ne do kontribojmë, ne po përpiqemi. Komisioni parlamentar hetimor do të krijohet donzdone dirama. Dhe do bëjmë gjithçka të japim kontributin ton në interesin më të mirë të Shqipërisë, por edhe të partnerëve tan. Edhe njëherë denoj këtë rrymtari të shëmtuar, të shëmtuar, të turpshme. Në mënyrë të përsëritur këtu para jush, kam deklaruar se përgjegjësia absolute, përgjegjësia numër një, përgjegjësia kryesore për aferën e insineratorve ka vetëm një emër, dhe ai është Edi Rama. Ai është Edi Rama. Personi tjetër në zinxhir, Arben Ahmetaj, u tha dje shqiptarëve të njëjtën gjë. Nuk kisha unë aq i fuqishëm sa televizia qeverinë. Unë ju them, ju Arben Ahmetaj është me katar, por këtu ai ka të drejtë. Kam qenë kryeministër dhe qeverinë mund ta lviz vetëm kryeministri. Asnjëri tjetër. Përveç kryeministit dhe zyrës së tij nuk ka njëri që mund të mbledhë në 24 orë 17 dokumenta nga zyrat e qeverisë. Asnjë tjetër. Siç ka ndodhur. Përveç kryeministrit, pra edhe një herë, askush tjetër nuk mund të lviz të gjitha zyrat kryesore të administratës për të grumulluar dokumentat, 17 dokumenta, apo 9 dokumenta, apo të firmosur nga 17 të zyrtar në një ditë, apo në 24 orë. Çfarë tregon kjo? Interesin absolut të diramës për aferën. Ai i dha këte mesaje diramës, por unë ju them ju me përgjegjësi të plot se ai nuk ka vetëm këte provë për diramën. Jo. Mos bëj gjykatësin, i tha Edi Ramës. Mos bëj gjykatësin. A i zjodhi këte
argument të pamje të par të pafajshëm, por a ju disponon fakte përvluese për presion e jashtëzakonshëm të Edi Ramës në këtë aferë. Arben Ahmete është implikuar, nuk ka diskutim, dhe o them unë ju, por njëshin distancë nga të gjithë të tjerë është Edi Rama. Kur një kryeministër nuk mund të firmos një kontrat për të cilën institucioni kombëtar i specializuar i thot se është e paligjshme. Një kryeministër firmos këtë kontrat vetëm kur e ka personale, kur ai është i vërbur nga pasuria që mund të grabit me këtë kontrat edhe harron çdo gjë. Pushteti çdo kryeministri mbaron aty ku fillon ligji. Dhe Edi Rama sot do të nuk e dija, sepse Edmond Ahmetaj, mos gabohem Edmond Ahmetaj, që ishtë drejtori i Agjensisë Prokurimve, ja qoj dyher me shkrim, që kjo metod e negociatave të mbyllura nuk ekziston në ligjin shqiptar dhe nuk mund të praktikohet. Së dyti, shkojmë prapë tek akta akuza fundose e Arben Ahmetaj. Ka një moment të cilin vetëm Edi Rama mund të alviste. As kusht tjetër, fondin rezervë të këshillit ministrave. E gjithë qeveria të bëhet së bashku, atë nuk e lviz, do të pa firmën e kryeministrit. Por e vërteta është, edhe këtu është Arben Ahmetaj, brenda, se dje u hoqë sikur është dorë jashtë. Jo, më nuk është dorë jashtë ai. Se ai ka firmos për fondin rezervë të këshillit të ministrave. Ka zbatuar një urdhër të paligjshëm. Dhe ai që zbaton një urdhër të paligjshëm është përgjegjës. Arben Ahmetaj, në intervistën e ti, ja numroj në ku e meritonte Erjon Velis. Dhe aty, Arben Ahmetaj ka të drejt. Ja u them unë ku ka të drejt dhe ku s'ka të drejt. Sepse ai del, tani, para jush, dhe u thot se nuk kam firmos për Elbasanin, nuk kam firmos për Tiranin, nuk kam firmos për Firin. Për Tiranën, i sigur që s'ka firmos. Për Elbasanin, sa do që është thanë, do më fali këtu, se Shkëlqimcani nuk ka firmos, po rezulton që të ketë firmos. Rezulton që të ketë firmosu. Pra, edhe këtu, ky që e quajmë me të drejt tigri korupcionit, nuk ka vënë firmën. Por, s'ka diskutim që Erjon Veliaj pas nga ana ligjore, pas Edi Ramës është njeriu me ligjë më kryesor. Pse? Sepse djegësi i Tiranës ishte 120 milion euro. Në një kohë kur Elbasani dhe Firi shkonin gjithsej 50 milion euro. Dhe Erjon Veliaj shkeli çdo ligj, që ajo të bëhe realitet. Firmosi vendime që i takonin këshillit
këshilli, si kur vendim i kishte marrë këshilli, s'kishte marrë asnjë vendim. Fermosi vendimet të cilat i takonin qarkut, qarku s'ishte mbledh asnjë ditë. Elion Veliaj është ndaj dhe e thaj, follow the money, tha Arben Ahmedaj, mori të famshën të Al Caponës, edhe ton, follow the money, të ton të Elioni dhe Rama, se fusha e sharës, gumullon plehra me 29 euro tonin, në një kohë kur kontrata është këtë tarif vetëm për djegje, vetëm për lera që djegë dhe zdigjet asni tonë. E vërteta, Arben Ahmetaj nuk ka firmos për Tiranën. Ka la dur, shkruan aty, që kjo është një, e kam lexuar në shkres, kjo është një problem i qeverisë vendore. Dhe si pas ti, ka bërë një seri vrejtjesh për këtë çështje. Por, prap, a mund të quhet i pa fajshëm ai që shef me sy krimin dhe nuk e denancon? Arben Ahmetaj nuk e firmosi për Tiranën. Ju them atë, ai thot as për firmën s'kam firmos. Nuk jam. Do ta verifikoj këtë spata ko. Por për Tiranën nuk ka firmos. Po për Tiranën është njeriu që lan durt, po ministri s'mund t'aj durt. Ministri duhet thoshte që kjo s'mund të bëhet se është e kundra ligjshme. Dhe tani kërkon të fshihet pas kësaj. Të dy janë përgjegjës. Sigurisht Elion Veliaj ka shkelit më të mëdha në 1, 2, 3, 4 raste. Interviste e ti mërën holi dritë të plot mbi të vërtetat të cilat në këtë sal po ju them ju që nga viti 2014 i kanë denoncuar zyrtarë të PD-s, gazetarë e tjere tjere më dha. Beteja është ashpër, është personale, midis Rams dhe Arben Ahmetaj. Edhe 2 vjetë, po të rëmoni, ju nuk mund të imaginoni se kush ja dha Adriatic Doçit fatura që i mohonte. Jo, qeshi sa doni, por nuk i gjeni dot. Se e diur që si gjeni dot. Faturat që e hoteleve të Arben Ahmetajt, që i mohonte, s'kam emër unë atje, s'kam qenë unë atje. Pra, në qofë sa i se bën publik, unë do të deturon të i bëj publike. Ja them këtu sot. Po dole, për të bërë transparencë, bëje të plot. Sepse unë do të deturon të ja u them publikut. Kush ja dha dokumentat? Cilë është presioni shtesë që i ka bërë Edi Rama ati? Aje ka të dokumentuar. Ja u them unë ju. Këna i tha, mos bëj gjukasit të ati. Rritë. Bëja punën të amë. Këto ishin zhvillimet. Se këtu, si të shifni, personajët në skeni janë mafioz, qeveritar mafioz, qarësiana, më të apëjo. Êshtë e hidhur. Kur detyrohemi në çdo konferencë shtypi të lakojmë dhe të merrim vetëm me këta personajë. Por këta e në keqe e vendit. Ta u bëjnë keqë qyvetarve. Nda edhe ne duhet i denancoj. Ne i më nshenjë. Kjo i mbetet opozicë.
Zoti Berisha, Almer Toska nga portali timoni.al. Zoti Berisha, sot un kam një pyetje jashtë karakterit politik, sepse ditën e sotme festohet, kremtohet 100 vjetori i themelimit të komunitetit musliman të Shqipërisë. Dhe si ish kryeministri që keni firmosur lejen për xhamin e Tiranës dhe hapjen e Universitetit Bedër, a e shikoni të kërcënuar pavarësinë e këtij institucioni nga dyshja Rama Erdogan? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Së pari, të falenderoj që më rikujtove këtë datë historike për kombin shqiptar. Muslimania e Elbasanit mori vendime ndër më historike me të cilat i dha islamit shqiptar fytyrë europiane. Pasi klerikët musliman u bën avokator të alfabetit latin të gjus shqipe, ata ndërmorën hapa tjera të jashtëzakonshëm, si që ishte përkthimi Kuranit Shqip. Një nderim të madh për ta, shumë. Dhe përcaktuan rregulla që i bën nderë islamit kudo në botë. Komuniteti musliman shqiptar ringjallja e cilit, ringritja e cilit filloi me martirin e gjallë të besimit musliman Hafiz Sabri Koçin, ka heroj të vërtet në trashëgimin e tij. Ata pas shkputjes nga kalif, nga kalifati të islamit shqiptar, e konturuan atë si një doktrinë hyjnore dhe adetare. Ka një përpjekje të denueshme, antishqiptare, antifetare, të Edi Rams, në një vasalitet të plot ndaj presidentit Turqisë, i cili u siguroi se po ta pran, po nuk është se si shkon mendja për të bërë dhe kalif, me disa qëllime që mban, me disa ndërhyrje që bën, dhe në aman peng edhe xhamin, të dy këta e mbaj. Gjemati falet në rrugë, gjamia rrinë bosh. Nuk është kjo. Komuniteti musliman shqiptar duhet ketë autonomin e ti, si që kanë të gjitha besimet fetare. Se kështu është regulli. Feja është ndarë nga shteti. Ne jemi një shtet që nuk kemi një fe zyrtare, se kemi tre fe, jemi të hapur ndaj besimeve. Kemi patur tre tani janë protestant, që cilë që është të vërëtet ka një historinë e tyre, që në fund të shekullit të 19, në ofta dhe më parë, por edhe të tjerë. Pra, është një kopsht i vërtet i pluralitetit fetar dhe një harmonie të shkëlqyrë fetare. Ndërhyrja politikës është e denueshme.
e denushme, ma edhe unë e denoj, dhe i përgëzoj, i uroj, besimtarët musliman në këtë 100 vjetor, vinë krenar, me besimin e tyre, me besimin ton, tek Zoti, tek Shqipëria. Kapitja? Zoti Berisha, Jonida Omeri, Fax News. Ditën e djeshme në një takim që Zoti Ali Bea e ka realizuar, ka deklaruar se në 3 mars gjykata do të japë një vendim të drejtë, madje vendimin e gjykatës së shkallës së parë me gjyqtar Agron Zhukrin e ka konsideruar një vendim korruptiv. Si përgjigjeni kësaj deklarate? Ali Basha është i zëdhënës i Edi Ramës, njërani i Edi Ramës. Edhe njëherë, sqaroj shqiptarë, Partia Demokratike s'ka asnjë problem, as me gjykatën, as me lobën. Në kuptimin që ka një vendim gjykate i 25 marsit të 2022 në të cilin konsiderohen legjitime të gjithë dokumentat, ndryshimet në statut, e gjithë procedura e kuvendit të 11 vjetorit. Kjo mbyll çdo gjë. Edi Rama, man peng në përmjet kancelarit regjistrimi e këti vendimi në regjistrim e forcave politike. Këtu është gjithë problemi. Ai ka shku dhe me tej, në bashkëpunim me guvernatorën Juri Kim dhe Elion Velin, e dokumentuar kjo botërisht, kanë ndërhyrë dhe kanë shpallë palat e që kur s'ka qenë palë. Nuk ka histori më turshme në historinë e drejtësisë se sa kjo. Këta të reguën se s'njojnë asti parim, s'kanë asti moral për të drejtën dhe ligjin. Këta që bërnë këte. Dhe kjo është inexistente për ne. Akti vetëm, i asaj gjykate, i ati trupi është të konstatoj se ai që janë kohët është i sklavi mirë i Edi Ramës dhe s'ka asnjë legjitimitet në ankesën e tij. Ka që është gjithë problemi. Nuk ka asnjë legjitimitet në ankesën e tij. Por ne vazhdojmë betejën tonë. Është trisht se si mediat, eksponentë në media, jo mediat tërsi, se jam, mediat ka një rol të jashtëzakonshëm pozitiv në transparencën e të gjitha këto, por se si Edi Rama nxjerr lakej dhe lpirës të ti në për studio dhe ekrane për të mashtruar qytetar shqiptar për çdo gjë. Nuk e di a i ndoqë kjo mëra, a i ndishti sigurisht. Tani kanë filluar të shtrigë Alison Guerriera. A e mërë dvesh? Alisoni është bërë shtriga e medjave të kontroluar nga Edi Rama. Individ të shpërftyruar, të damkosur nga raportet ndërkombëtare si hajdut dhe gjobvendës të tmerrshëm, mbi gjykatës dhe prokurorët e vendit dikur, marrin përsipër të përgjeshtrojnë Alisonin edhe për faturat e restorantit St. George. E kuptoni, ajo ishte ndarkë aty, aty kërciti $10,000, Vera Petrys apo qëfar ishte, shishja, dhe këta dalë në përmedja thonë, a i kështë një gjyqtar, thonë, aty kushton, aty edhe japin menun, e së nxorë, qërë të media këshuam, thonë, për kështë të meshkan, thonë, nuk në dhe në botë kjo, nuk në dhe në botë, njëri që ka vendin në burg, ju themun ju, plaren dresa, e ka vendin në burg,
absolutisht. Po pse në burg? Pse në burg? Po nuk duhet se kështu. Sepse ju e dini aferën e uniformave? A e dini ju që një nga mekanizmat kryesor të vjedhjes është sepse u përgjysmuar numri i uniformave që do prodhohej me të njëjtën shumë? A e dini apo jo këtë? Lexoni tendrin. Dhe njeriu që ka firmosur për përgjysmin është Plaren Dreca. Plaren Dreca është njeriu sekretari i përgjithshëm që ka firmosur për përgjysmimin. E ka kapi dirama dhe taniate, dhe nëzirë nga studio në studio vete për shpit për të luë për... Po kjo është njeri për i tyre. Njarë pra një grup të cilët nga mëgjezit djerë në darë, janë shtruar në generator shpifjër të rrimesh për qyetarë. E mërë dhe shapo jo. U futa në internet, tha gjeta faturën e Saint George-it, dhe aty tha shkote 100 euro maksimumi që mund shpenzoja. Ajo kishtë qenë, aty kishtë e nërën. Pse unala të këto shembu? Unala të këto shembu i se ku shkon vulgariteti, shpërftyrimi, i shpivëzve të paguar, që së ndjena si përgjësina i qyetarve. Po vetëm paret që marrë nga rama dhe nga klandet ti. Pyës një pak, kush e paguar së kolbale? Pyës një lutëm. Pyës një, pyës një. Për të kuptuar se çfarë kalpsire ekziston. Kush e paguën atë? Me çfarë parash paguhet Sokol Balla? Çfarë parash ka? U dhash një shembull. Po këta e një grup, po e një grup të cilët kalojnë nga një studio në tjetër me mision në vetëm të mashtrojnë shqiptarë. Kur në gjojum, thotë se Darkan vaktin Saint George në kushtoj ka asë 100 euro. Shkojnë dhe aty, janë taftë të shkojnë kudo. Dhe tani, shtriga, botërore, shtizojnë, abdetare, patriote, patriote e vërtet, e vendit vetë, e cila kur konstatoj se ja ktheu të gjitha ato që meritonte Gonigali, me Gonigali, dhe Edi Rams, dhe nësoj telefon, nuk e dini ju, shko e pyshti njërës të cilët flasin me Edi Rams në telefon. Njëri ju më i vështirë për të folë në telefon që njohë unë në gjithë jetën time, quhet Edi Rama. Më pyesi ju, keni folë do herë me te kur? Po pse është më i vështirë, nga e di unë? Sepse nuk e lëshon telefonin. Absolutisht. Nuk e lëshon të, nuk të lëshon telefon. E fillon tani dhe vazhdon 2 orë, nuk të lëshon. Po, ju thëmë vërtetën ju, am thonë. E dhe ajo thoshtë, aja ishte mërzitur, se aja ishte mërzitur, se kam telefon përse me kryeministrin. Tipike e ti. Prisit tani kur dalin këta lakejt të thonë që ka 2 vjetë që së përdorë telefon. Që e ka lanë telefon, ka 3 vjetë që së letë banë telefon raba. Kjo është doktrinë, kjo është diktatur e gënjeshtës, e relativizmi. Aristina Skënderi nga 2CNN, Zotë Berisha, Partia Agrare Ambientaliste, LSHK e drejtuar nga Dashamir Shehi, PDU, Bindja Demokratike, kanë deklaruar se nuk do t'je në aleancë me Partin Demokratike në zgjedhjet e 14 majit. A përkthehet kjo në më pak këshilltar bashkiak dhe kryetar bashkie për opozitën dhe çfarë ju pengoj, pra çfarë pengoj që këto aleatë të përhershëm të PD-s të bëhen bashk pikërish jo. Në këto moment pra për zgjedhjet lokale?
Nuk besoj se ata kanë zier një kandidat për Tiranën, por ka një gjë këtu. Po thuj se çdo forcë politike përpiqet të provoj veten me këshilltarët. Gjë shumë normale. Themi vërtetën, domthonë, ti s'mund t'i thuash sepse ai do të di rekordin e vet elektoral. Don të di cilat janë kuotat elektorale në elektorat të tija. Ato i din sepse kanë garue të dyja, por tani së bashku mund të mendojnë, besojnë se mund të rriten. Dhe PDI-u akoma është në zonën gri, po shof se nga po shkojnë. Nuk mund them se do shkojnë nga, do vinë nga PD-ja, po do shkojnë nga PS-ja. Nuk mund them. Por, një gjë u them, në qofë se ka patur armiq më të egrë, pas zervasit, popullata Çame ka patur Enver Hoxhën, i cili për 45 vjet ata shkodran dhe minoritarët grek i kishte në epiqendër të gjithë kasapanës luftsklasave. Edhe miritor që është vërteta në një shkallë. Kështu që është çdo çam duhet të mendoj kur afrohet me nipin e Spirokoleks dhe me dëbirin e Krisaq Rams. Havzinela nuk ishte çam, po kishte çam të tjerë të përsekutur në shkallën më të lartë për tyre. Elon nga MCN, Zoti Berisha, ditën e djeshme keni deklaruar se pas vrasjes së 22 vjeçares keniane Joya Yoko, fshihen qeveritar, ose vrasit fshihen në qeveri. Në qeveri fshihen. Fill pas kësa akuze, ju nisët një sërë akuzash për Taulant Ballën. Ishte një lidhje rasore, apo ky është politikani që fshihet pas kësaj ngjarje? Dhe deklaruat se Zoti Balla me Zotin Rama do të mbajnë përgjegjësi personale. Çfarë nuk kuptoni me përgjegjësi personale? Zoti Rama, krim ministri Edi Rama, do majtë përgjegjësi personale. Unë ju them ju, rastin e vajzës nga Kenya, ne do të bëjmë çështje ndërkombëtare. Ta di Edi Rama këtë. Mos të fshehë në qeveri vrasit, e din shumë miraj, po të dalë, sepse nuk mund vritë njërës në atë njërë. Këte themun, vrasi fshihet nga qeveria. Fshihet nga qeveria dhe kjo është një gjë shumë, shumë e rëndë. Jam marrë me të tadini, jam marrë jo pak, edhe po merë, që është të vërteta. Po, qëndrima kriminal, se sa ka mbajtur policia, dhe hetimi i kësaj vajzë nuk mund të gjimet. Dhe ato të gjitha e në bërë me porosi, sepse vrasi flenë në qeveri. Tjetë dytë, si pas kushtetutës, ju pretendoni se Komisioni Hetimor për çështjen me Gonigël ngrihet automatikisht nëse kërkojnë më shumë se 28 deputet. Por keni precedent, vetëm para pak muajsh ju kërkuat një Komision Hetimor për udhëtimet me charter. Pse nuk e çoni këtë komision në gjykatën kushtetuese dhe le të vendosë ajo nëse ngrihet automatikisht apo jo për të qenë dhe prov për Komisionin Hetimor për çështjen me Gonigull. Faleminderit. Gjykata kushtetuese një herë ka një rregull, pse se çojmë, dakor. Po s'mund pengoj parlamenti. Parlamenti mund të votoj kundër. Po parlamenti s'mund pengoj kur votimin për Komisionin Hetimor. Parlamenti automatikisht duhet ta ngrejë atë, por ta supozojmë në verbrim e vetë, shkel ligj dhe zgjat. Po parlamenti s'mund ta pengoj kur pa u sjellë në seancë.
Është gjëja më elementare kjo. Më elementare, se çdo gjë tjetër. E kupton? Kryesia e parlamentit thotë nuk e sjell në seancë. Kushtetuta autorizon numrin e deputetëve që të drejtë e ngritjes komisionit. Ju besoj se e morë përgjigjen. Ju falënderoj atë. Zoti Berisha. Po, një pyetje të fundit se kemi mbledhje në orën 1 dhe duhet të përfundojmë po. Ka të bëjë me çështjen e zotit Ahmetaj, lidhur me deklaratat që bëri gjatë po. Së djeshme. Zoti Ahmetaj deklaroi dje se lëvizja socialiste për integrim nuk e përmend atë me emër, për shkak se ai nuk ka firmë dhe për këtë arsye cilsoi të drejtë opozitarizmin që LSI bën me këtë çështje. Por në shumë raste ju dhe Partia Demokratike e keni përmendur dhe e keni cilësuar zotin Ahmetaj si përgjegjës. A jeni në një linjë me Partinë e Lirisë në akuzat që bëni për këtë çështje? Tani që unë theksova në vlerësimin tim ku qëndron përgjegjësia direkte e Ahmetaj. Ahmetaj nuk ka firmos për thuja për djegësin e Tiranës. Delqin nuk ka firmos as për Elbasanin. Nuk ka firmos. Në pamjet parë është duar jashtë, është dorë jashtë. Së mund të thush që jo. Por, Ahmetaj nuk mund të firmoste për prekjen e fondit rezervë të këshillit ministrave. Në qovë se Ahmetaj kundërshton të këte, si regull, kryeministri, ose e zëvëndësonte, ose nuk firmoste dot vetëm. Ose e zëvëndësonte ministrin e financave, i thoshte ik tani se unë kam autorizimin e shumicë për qeverisë, ti pengon dhe bashkën qeverisim dot. Por Ahmetaj nuk e ka bërë këte. Se si mund të shptoj Ahmetaj kër është të rguar frikacak, a i do të pagoj çmimin. Këte për Tiranën, për fondin e këshillit të ministrave. Për Tiranën, e vërteta është që e ka shkrojtur aty, që kjo nuk është kompetence imja. Dhe ka rreshtuar tani se po, gjërat e cilat ai i dinte se nuk janë të vërteta dhe nuk do ndodhin. Nuk ishte e vështirë të merrem mend. Pra si të thuash, ai u ka thënë, po vidhni, po unë s'po firmos. Po vidhni, po unë s'po firmos. Kështu është e përmbledhja. Atëherë për këtë ky shkon bashkë me ata që kanë firmos për vjedhjen burr. Nuk shpëton. Në vlerësimin tim. Faleminderit.